Kryeministri Serb Milosh Vučević tha sot se Beogradi zyrtar është i gatshëm për dialog me Kosovën, se qeveria në Beograd është gjithmonë e përfshirë në dialog për mes zyrës së qeverisë për Kosovën. Vučević tha për RTS se Serbia po kërkon nga të gjithë ata për të cilët është zgjidhur çështja, sepse të bëhet presion ndaj Serbisë për disa lojtarë të mëdhenj. Në rrafshin ndërkombëtar, Kosova dhe Metohija është një rast i zgjidhur e për të tjerë sigurisht që nuk është, por edhe për ata për të cilët është zgjidhur çështja e Kosovës dhe Metohisë, nëse po, pse ti bëhet presion Serbisë, thot Vučević. Ai thekson se Kosova për ta nuk është shtet i pavarur dhe as nuk do të jetë. Nuk mund të ndodhë derisa pala serbe të thotë se është shtet i pavarur, thekson kryeministri i Serbisë. Vučević ka thënë se ajo që bën kryeministri i Kosovës Albin Kurti në terren është një problem shumë i madh për të. Ai po e shfrytëzon këtë moment dhe ka përkraje për kryen e terrorit kundër serbeve të Kosovës dhe Metohi, para se gjithash në veri. Detyra dhe qëllimi ynë është që ne të mbështesim serbet në Kosovë dhe Metohi, pa përputhje me rezolutën 1244, thot Vučević. Siç thot ai, Beogradi zyrtar duhet t'i mbrojë serbët në Kosovë e jo të bëjë parulla të lira.